të hënën në emisionin Ekonomia me Erëzën, do të flitet për kompanitë e sigurimeve. Sa kompanitë të tilla ekzistojnë në Kosovë dhe kush janë pronarët e tyre? Në Kosovë momentalisht operojnë 13 kompanitë të sigurimeve. Si është e mundur që biznesi të sigurimeve të punojë me humbje? Në bazë të kësaj, del se profit neto, këto kanë 0.1 milion. A ka marrëveshje mes kompanive për të ndarë tregun? Tregun e sigurime në Kosovë ka. Kush i mbron palët e dëmtuara në aksidente? Dëmi kompenzohet me qëllim të kthimit në gjendjen para se të shkaktohet dëmi. Pse sigurimet në Kosovë janë më të shtrenjta se kudo në rajon? Çështja e kompenzimit, apo dhe nëse bëhet kompenzimi, bëhet me të vërtet banal. Këto dhe shumë të tjera mund t'i mësoni të hënë në orën 21:30 në emisionin Ekonomia me Erëzën në Klan Kosova. Mos e lëni pa e parë.